ka rozin. A ke një rozin? Një dhe kam. Aha, apo të përqe vetëm Jason të? Vesh Jason. Ej, ke ardhur në Shqipëri, ke ardhur për po. Një rol real, ha? Real, po. Ai, ta nuk imiton Jason në këtë rast. Domethënë u realizu edhe dëshira ime. Nuk imiton Jason në këtë rast. Jo, un jam Mustafa në këtë rolin. Dhe çfarë luan? Si ta rolin tënd? Un jam bodyguard i ministrit. Dhe kemi edhe disa aksione. Si të propozua? Të morën për mjetë rritet sociale, si u lidhe me rritet sociale? Po, e kam njoftu në Aldo Markun, sepse kemi punuar bashkë, kemi pas dy projekte, e kjo është e treta, e vërteta. Okay. Po të shion jetë si aktor? Po, pesë që jam këtu në Shqipëri, qëtaj original aktor jam. Tu në Shqipëri për sa kohësh? Unë jam këtu që 3 javë jam këtu në Shqipëri, se edhe kam pas përgatitje pak. Me u përshtat edhe me motin këtu me kohen, edhe pak me njoft edhe ma mirë Shqipërin, do më thënë shumë bukur. Edhe me rritet sociale i gjithë kohës në kontakt? Jam kontakt, po. Por flet për veten më shumë? Apo për Jason? Po flas, po jo, vetëm për veten time, do më thënë nuk e përmendi unë atë aktorin hollywoodian. Me gjitha vetë shumë gja, në? Të kam ndihmuar në jetën tënde? Kam ndihmuar, po në fillim, po. Po tani, është për problem? Që, jo. Kam pas pak probleme, sepse po njerë ma kam bloku Instagramin. Po përse ta blokon Instagram? Kam nërdua që kam marrë fotot e këti aktorit edhe ka pas disa komplikime, edhe u detyrova me ndru emrin, se kam pas Jason Statham dubër e qëta e bona besnik të afallari oficial. Ta shma mje putur filmave, besoj që të vazhdo gjatë, apo? Po. Për është filmet? Po. Qëfar bën aktualisht? Me qëfar merresh? Më tregom pak atje. Unë mirem në Gjermani me reklam, me spota, për ndryshe edhe me sport. Okay. Unë jam trajner, ja personal training, kështu dhe. Kam dy drejtime, po ma shumë aktrimin.